Moska ka akuzuar 92 antar të forceve të armatosura të Ukrajinës për krime kundër njerëzimit. Këtë njoftoj kreu i Komitetit Hetimor të Rusis, Aleksandr Bastrikin, i tha gazetës pro qeveritare e Rosis Kaja se më shumë se 1300 hetime penale ishin nisur. A i propozej gjithashtu një gjukat në nërkomtare të mështetur nga disa vende, duke përfshirë Bolivin, Iranin dhe Sirin, Mbi 90 persona përfshirë 51 komandan të forcave të armatosura janë në kërkim, bëri të ditur Bastrikin. Ukrajina si jan të janë të përfshirë në krime kundër paqes dhe sigurisë të njërzimit, tha i për median në fjaldë. Saka ishë mediat ndërkomtare nuk kanë qenë në gjendje të verifikojnë pretendimet të bëra, dërsa Kjevi nuk ka komentuar akuzat e ngritura. Ukrajina po kryen gjithashtu jetimet e veta. Këtë muaj, Kjevi tha se po shqyrton të më shumë se 21.000 krime lufte dhe krime agresioni, që dyshojtë se si janë kryrë nga forcat ruse që nga fillimi i luftës në shkurt. Gjyga të penale e cila e ka përshkruar mbar barë Ukrajinën si sken krimi, ka dërguar atje një ekip hetuesisht dhe ekspertës të mjekësis ligjore, kremlini mohon të gjitha krimet e luftës apo të ketë shenjestruar civilët. Rusia ka fajsuar regullisht Ukrajinën për bombardimin e infrastrukturës së saj dhe vrasjene civilve të saj, akuzat të cilat janë hedhur posh gjersisht nga utheqësit ndërkomtarë. Moska ka bërë vazhdimisht pretendimin e rem se Ukrajina është e pushtuar nga neonazistët si justifikim për ato që ajo e quan një operacion special ushtarak.